Kuzhina më e madhe italiane. Mirë se keni ardhur në ABC në mëngjesit, kemi nisur një javë të re, 14 shtator, sot, 2020, dhe është një ditë e veçantë, sepse sot, në këto kushte pandemie, në fakt e veçantë është gjithmonë, për gjithë se si hapen shkollat, mirë mëngjes si Bora, mirë se ke ardhur. Mirë mëngjesi të gjithë. Më pëlqen shumë me këtë fustanin të kanjos të kushtë. Dhe pa. Për flokët, mirë mëngjes Bora. Mirë mëngjes Keli. Mirë se ke ardhur dhe ti. Na mungon Romina, por do ta kemi në një lidhje drejt për drejt pak më vonë nga shkolla e rënim Derada, sepse atje përveç se do të hapet shkolla, atje është bërë një ceremoni, një ose dy mësues, nuk jam i sigurt, kanë rezultuar pozitiv. Diskutimi është që mirë shkolla po hapet, mësuesët janë më të rrezikuar, po pse nuk bëhen testet për ta? Kjo është gjithë debati, cilin do ta shoqërojmë në vazhdim. Ti si Bora, si e? Mirë, faleminderit. Ju si kaluat me fundjavën? Në përfusha, në përmale, në jo për kodra zet. Jo aq bolë do thoja. Jo aq mirë. Keli, për shembull, ke qenë në mal, apo jo? Unë jam zakonisht fundjavave në mal, por ndoshta këto mund të jenë xhirime të vjetra, sepse kur shkon në mal, bën vetëm hiking, apo edhe mbledh dru për dimër, apo se di, bën ndonjë punë kështu? Jo, mbledhim bim mjekësore, boronica, po pa tjetër, këndojmë këngë partizane, dhe më bëjan shumë gjera që bëjmë në mal. Këto gjitha bashkë, edhe me drutë, edhe me këngët partizane, që ta shosh ti Bora dhe gjithë që po në ndjekin tani në mëngjes, se si e kalon Keli një fundjavë? Kjo do të thotë që ju futeni në jetën time private. Absolutisht, kemi gjithë të drejtën e botës për ta bërë. Ne kishim bledhur drut të prera. I kishit gati, i kishit gati, nuk kishim bajqe. Nuk kishim as sopat me vetë, as një gjëtëm. Gjëtë, kërë kalon natën, ja, është kene vëndë desë dhe zjarë, apo jo? Po, absolutisht. Dhe ishte duke marrë drut e zjarit, për të bërë gati, për të rehatu gjithë darkën pastaj. Po, dhe ndërkohë, mbasi ri, rret zjarit edhe njeriu që ndis, ose bën punë të tjera, letë zonë, shë televizore, këshu ande këti. Ne kemi një qëndistar tashmë në programë, i është Alban Musa. Një marigo në programin të. I cili i ka mësuar Borës, sepse Bora ka të nevojshme, me parësi se pa janë kako që e ka bërë, që të bëjë qentro. A, qendro, për t'i vënë si për televizorit, tipike shqiptare. Ti e di si e kuroset qendro, apo jo? Jo, unë di si bëhet qendro. Se di që ndis vetë, po di vetëm deri tek lulja kam arritur, nuk di më tepër. Po, një lulje mund t'a shqiptis. Ndërko, Albani ka shkuar më tej e kuroset qendrot me 27. Që t'jen në ngrirë atë. E poshtë të shesiri të bëni dora. Si shëti këtë, si e shëti këtë, si e shëti këtë. Nuk dhe ta kesh nga poshtë, jetë nda në tibë. Po, si ta? E, pa jo kështo ma e bi, po me dhe eska, me dhe eska. Nja, gullet këtë të shëti. Jetë nda nga tibë. E shiko këtë më thëndë. Okej. Qëtë mundi që për asë? Gjëtë gullet kështu. Mirje. Me gjithë gjitha këto pjesë të emisionit të zeroje në momentin që gjithë presim si staf, si kolektiv punonjës, si ABC, si linjë editoriale, se cila është situata fizike dhe shpirtrore e... Siborës. E Siborës, të të Bora.
Po, gjithë jeni kurioz se si e kam kaluar unë fundjavën. Dhe thash që e ka të bollshme fundjavën. E ka të bollshme në çfarë? Në planin buzë ato të madh. Ah, kuptova. Jo, nuk kam pasur vetëm plan amerikan këtë herë. S'ke pas vetëm plan amerikan, ke shkuar më tej. Është i përgjithshëm, detaj e tjerë e tjerë. Për më tepër, ju ftoj të ndiqni video. Ti je mazokiste, na fton vetëm. Robot e bajnë si përdor dhe për përpase guzhine, kam përshtypjen apo jo, janë multitask si përdor. Nuk e kisha parë videon më herët, e duhet them që ishte super gjetje, sidomos ai efekti im në fund, momentin që zhytem në det, ishte i paparë. Ishte i paparë. E mirë është t'ia lëm njerëzve ta kuptojnë, pa e shpjeguar se nuk është se janë kaq të mangët. Jo, unë në momentin që e them e kuptoj edhe vetë, prandaj e them. Atëherë, pas shtypit të ditës, do të kemi një lidhje me Rominën për të mësuar se çfarë ndodhi. Do të kemi në fillimisht një lidhje me trafikun, apo jo? Po, patjetër. Sepse sot pritet që të ketë goxha trafik, do të mësojmë edhe se si janë rrugët e kështu me radhë. Pastaj, nga Gjermania, Erion Dasho më në fund e ka qarë rrethimin, ekspert i shëndetit publik është atje, aty ku ka dhe projektet e vetë, aku ka zyrën e ti, dhe do të na flasë cilat janë skenaret, tani që u hap shkolla, si do të shkojmë me pandeminë. Mëtej, pastaj, në orën 8, do të kemi Redina Sulstarovën, Bora dhe Gzim Tushin. Profesorën, po. Që do të flasim, në Viber, pastaj do të kemi dhe... Kemi lidhje direkte me specialistet kujdesit të fëmijëve nga pogradesi për ngjarjen që ndodhi ditën e shtunë. Për rastin e pedofilisë. Rastin e pedofilisë, po. Etleva është specialiste që ka folur me vajzën. Drejt për drejt me vajzën, ajo e cila e ka marrë direkt në mbrojtje, ajo e cila ka zbuluar detaje rreth ngjarjes. Mirë, do të mëtej, pastaj do të kemi parashikimin e motit me Akil Osmanin, nga Meteo Alp. Dhe në fund fare, do të lidhemi me Robert Alin, Dragoti Alia, i cili ka përvajz Galën, që ka fituar pikërisht The Voice Kids në Belgjik. E i zë i radhë, këtë ju... Po, shumë në carës, po. Mund të gjoje pa pushim, më gjante shumë, si Nora Jones. Kemi një mesaj nga Gala? Pa tjetër, vetëm për emisionin tonë, Gala e kështë dhe pa mundu duke shënë se edhe për Galën sot fillon shkolla. A, do ikti në shkollë, Gala? Fillon shkolla, është në gjimnas. Ajo ka dërguar një mesaj për shëndetës vetëm për ne. Mirë pra, janë gjitha këto, ndërkohë që në fund do të tregojmë edhe historinë se si kryqiku që mbajti fjallin me rastin e Mendi Qobës, si ka dërguar ndimat atje dhe nuk ka dërguar pak. Dhe zhvillime e rrethase situatë dhe asaj ngjarje se çfarë ka ndodhur dhe ditën kur ishte gjyshi dhe pritshmëria për gjyshin e radhës. Megjithë nuk do ndalemi me kaj, sepse deri tani edhe qeveria, edhe bashkia janë... Nuk ka reaguar askush. Nuk ka reaguar parësi se Mendi ka një hall të jashtëzakonshëm. We'll be right back.